Përshëndetje miqtë të Si në Familje. Sot do të flasim për art. Besoj të gjithë e keni parasysh që kur flasim për art jemi në ambiente muzeumi, galerish, kurse unë jam në ambientin e rrugëve të Tiranës. Pse? Sepse artisti jon preferon të shpreh artin e tij në rrugët e kryeqytetit dhe jo vetëm në muzeume. Prandaj unë po ftoj më njëherë të na vi Franco Dine dhe të na kasi më shumë mbi artin e tij. Eja Franco. Të kam ftuar konkretisht sot për artin që ju kryeni në rrugët e Tiranës. Po, faleminderit dhe përftes. Fillimisht si të lindi ideja që të bësh piktura, si mund të quajmë piktura, murale? Piktura, murale. Piktura. Nga të lindi ideja për të bërë piktura në rrugët e Tiranës? Ishte një diçka e brendshme imja, që desha që artin tim të ekspozoja në hapësirat publike. Kur je fëmijë ose kur ti vazhdon që të kërkosh gjatë vetes tënde, gjithmonë artistikisht fillon dhe ti kërkon dhe ti kupton që çfarë vërtet ti do. Dhe kështu ishte edhe kjo lidhja ime me këtë art. Erdhi një moment që unë po kuptoja që vërtet ky lloj arti ose arti që unë bëja duhet të ishte në publik. Dhe ja dola, fillova që po i bëja gjithmonë punët e mia në publik. Njerëzit po i pëlqenin, po i dashuronin dhe thash, "Okej, dakor, pse mos të jap akoma më shumë për ta." Që kur e niste, sa vjeç e ke nisur dhe sa kohë ke që merresh me këtë art tashmë? Që në gjimnaz me mend kam filluar me këtë, diku tek besoj 13 vjet, 14 vjet. Që pikturoje mure në Tiranë? Po, që fillova në fillim në studion time, në lagjen time, pastaj erdha në Tiranë dhe aty Tirana ishte shpërthimi, boom. Kush ka qenë piktura jote e parë realizuar? Piktura e ime parë ka qenë studio, kur unë fillova praktikat e mia që të bëja, fillova teknikat që të mësoja, fillova realizimin se si duhet ta bëja. Dhe studio në fakt ka qenë një lloj eksperimentimi që unë të gjeja një stilin tim, të gjeja teknikat. Pastaj, si që thash, dola në lagjen time dhe të shifja se si njerëzit do reagonin. Sigurisht në lagjen time nuk ishte ndodhur asnjë që të bëj një pikturë murale dhe që për njerëzit aty ishte një lloj teatri, ishte vërtet një lloj teatri sepse pjesa më e madhe më thoshën që po e bën si teatr, jo si një lloj pikture dhe vetëm dy të huaj që kaluan aty thanë që okay, që nga vërtet shumë e bukur. Dhe përgjithsisht në pikturat tuaja kam parë goxha dhe në Instagram dhe në Facebook, nga aty do frymëzova për të pasur të intervistë. Si ka qenë për ju qasja me publikun? Në fillim ka qenë vështirësi, ka pas shumë vështirësi, sepse njerëzit nuk ka kanë arritur ta kuptojnë këtë gjë. Dhe mos të arën që ne jemi në hapat e para të këtij lloj arti. Dhe thash, kur unë kam dalë në fillim, njerëzit kishin kritika, fillonin deshën ta dinin me duhe mos çfarë po bëhej, nuk ishin dashamirës ndaj këtë, duhet ta themi që nuk ishin as pak dashamirës ndaj këtij lloji arti. Përse? Por sepse ishte diçka e re. Gjithmonë në një vend kur ndodh diçka e re, do ketë një lloj stepje. Dhe kështu ndodhi edhe me këtë lloj arti. Tani më njerëzit ofrohen dhe kur ti të shohin që pikturon, thonë, "Oh, hajde pikturo, kam dhe unë morin tim, hajde vazhdo bëj edhe këtu." Por që në fillim, thoshin, "Oh, pse po e zgaravit, ti thjesht po e lyen, mua më ngatronin me një bojaxhi," thoshin, "Oh, një njeri i ulët," në sensin, nga ofendime nga më të ndryshmet, por sigurisht që dal nga dal, ku ti ushqen gjithkohës me art dhe ti u tregon që shiko, kjo është një vepër arti, fillon dhe njerëzit të mësohen me këtë gjë. Nga frymëzoheni për të krijuar këto piktura? Sigurisht janë problematikat që ndodhin në rrugë, që ne i hasim për ditë. Këto janë frymëzime që mua më japin energji për të bërë një punë. Jam munduar gjithmonë që të jem sa më realist dhe sa më afër problematikave. Kjo që mua më shtyqet dhe më jep energji që ta bëj këtë punë. Në momentin që shoh një situatë, sigurisht që Shqipëria ka 1001 problematika, si çdo vend,
Dhe aty filloj dhe lidhen dhe kap një tematik të caktuar siç mund të jetë ndotja ndaj ambientit, që është një problematik globale, jo vetëm shoqëria jone ka, por globale. Dhe them, okay, pse mos ta bëj këtë gjë? Dhe t'ju tregoj ose duke dalë në lloj proteste, duke protestuar me këtë gjë, duke dhënë një lloj mesazhi që shiko, kjo që po bëhet është e gabuar dhe ne duhet ta mbajmë pas në një qytet. Për shembull, konkretisht para se të fillonim insertin, kur po bëja stand-upin, ishte një qese plastike mbas meje. Po. Dhe hoqëm. Dhe më thatë, është perfekte sepse bie fiks me pikturën tuaj. Po. Konkretisht në këtë pikturë, çfarë kemi? Konkretisht në këtë pikturë është një vajzë e cila në kokë ka mbeturina. Po. Ajo është loja që fëmijët dikur bënin me lulen e diellit. Po. Dhe unë kam hequr lulen e diellit dhe kam vendosur mbeturina. Dhe thotë, ju lutem prisni. Dhe kjo ju lutem prisni është fakti, ja, çfarë ndodhi. Sot e kemi këtu afër një ambient të pastër, por kur është bërë kjo imazh, ky ishte një ambient i prisë, sepse çfarë ndodhte? Makinat që vinin këtu, makinat e zonave të rrethëve të Tiranës përsëri vinin këtu dhe njerëzit sapo dilin nga ajo, kemi stacionin autobusin afër dhe ne kemi një problematik shumë të madhe që e dim të gjithë, që sapo dalim nga autobusi apo ne hedhim, po pra, e hedhim në koshë, abonen mund ta marrim dhe në xhep dhe koshin që është më afër e hedhim. Dhe kjo është problematika e vogël që sapo ju përmenda që pat. Dhe ajo që sapo ju thash ishte që këtu tani ambienti është rregulluar, është mbajtur më i pastër, por përsëri ka njerëz të pandë djeshën që i hedhin mbetit ku t'ju vi. Dhe ne shpresojmë që kjo imazh të jetë dërgjësues për të. Unë përpiqem gjithmonë që imazhet të jap me një mesazh që t'i godas njerëzit. Shumë më thonë që Franco ti bën imazhet e trishta, ti bën imazhet që ne të mos përcjellim një mesazh shumë pozitiv. Po, është e vërtet. Por imazhi që duhet të është real. Është drejt për drejt për atë fjalë. Është, shiko, ti e ndotësi i kësaj... Që ne s'na përqenë, pra ne themi s'na përqenë vetë e shërë. Dhe imazhe që shumë imazhe që unë kam bërë, kanë qënë më të drejt për drejta, se kjo janë fshirë, sëpse njerëzit nuk i kam pranuar atë gjë. Nuk janë fshirë. Nëse... Janë fshirë. Ndotësi të fshirën dhe imazhe, da? Imazhet fshihen për shkak të ajo që sapo unë ju thash, që njerëzit nuk e pranojnë këtë gjë. Në momentin që ne themi që Shqipëria është një vend me maskilizëm të paparë dhe ne kur e bëjmë këtë gjë, njerëzit nuk e duan, pse? Sepse në vetveten e tyre e din shumë mirë që të gjithë pjesa jonë e shoqërisë është maskiliste. Në momentin që ne flasim që shiko, ka një dhunë, ka një ndotje të madhe dhe duhet ta bësh këtë gjë dhe ti njerëzit jo hedh përpara syve, sigurisht ai nuk e pranon këtë gjë. Në vetvete nuk e pranojnë. Ne gjithmonë përpiqemi ose unë përpiqem që ta zgjoj. Jo, po unë po përpiqem kështu. Gjithmonë gjej mënyrën e justifikimit. Shumë do dhe me artin. Që në momentin që ti arrin edhe shef atë që është e vërtet, ti o do ta fshish, o do të kesh një mënyrë që ta anashkalosh atë gjë, mos ta pranosh të vërtetën. Përpos vizatimit me mesazhin për mjedisin, ju keni kryer edhe shumë vizatime të tjera në vende të tjera të Tiranës me mesazhe të ndryshme. Po, prandaj sot tani do ikim të vizitojmë një tjetër vend me mesazh të ndryshëm, dakord? Shkojnë. Jemi shvendosur tashmë me Frankon në ambiente të shkollës Petronin Luarasi. Me një tjetër vepër akti tuajon, shumë interesante, me një mesazh shumë të fort. Now Earth without phone is just a... Çfarë do të thuash me këtë? Duke qenë se telefoni është bërë shumë problematik dhe është kthyer në një problem shumë global, ne shohim fëmijë që mjafton që ai të riur dhe ne i japim telefonin, duke mos e menduar dy herë që ai do jetë një problematik në të ardhmen. Dhe në statistikat që kam dëgjuar dhe kam lexuar, telefoni tek fëmijë ndikon shumë. Dhe është një faktor shumë i frikshëm për ta. Dhe desha të bëja një punë. Earth without phone is just a... Dhe shumë e vërtet kjo. Përse u vendos, ose vendosa që të bëja këtë gjë? Disha përsëri që njerëzit të reagonin nga kjo gjë. Të ndërgjësojnë. Dhe të ndërgjësojnë. Kemi një person që është në moshë të vjetër, që po e pikturon, dhe fëmija që është poshti, që po rinë me telefonin. Dhe qeni në këmbët e personazhit. Është një lloj kompozimi që desha aty ishte sa më ngroh, por me një mesazh shumë të ftohtë, shumë të fortë. Çfarë ndjesish kemi marr pas? E kanë fituar njerëzit?
ju kanë komentuar shprehje. Kur un kam pikturuar këtë, njerëzit vinin dhe afroheshin. Okej, thoshin që pjesa më e madhe, ata që ishin mbi moshën 30, thoshin që po shumë e vërtet që kjo po ndodh, nuk duhet lejuar shumë telefoni. Por që ja që është një realitet shumë i hedhur. Me këtë do t'i bëja edhe mesazh, do t'i bëja mesazh prindërve që të mundohen sa më shumë që fëmijët t'i mbajnë me lodra, t'i mbajnë me shumë kreativitet, duke u dhënë që ata të bëjnë gjëra vetë, i krijojnë vetë dhe mos ju jepni telefonin duke menduar që ai 5 minuta që do të rinë qetësi, po do t'i shkaktojnë në trurin e tij 5 minuta vonesë. Dhe me këtë ju bëj thirrje prindërve që të mos i lënë fëmijët me telefonin, me teknologjinë përgjithsi, me teknologjinë, por të mbetemi te vjetra dhe më e sigurta. Të mbetemi te vjetra, do të thosha që më shumë fëmijëve t'u japësh gjëra që ata të krijojnë, që të vijë truri në lëvizje, sepse i shkakton një problem, futuni në psikologji dhe shifeni se çfarë shkakton teknologjia tek fëmijët. I rrit në mosh, po dihet që duke i rritur fëmijët në mosh, ata bëhen shumë të zgjuar, shumë të më të avancuar mendje, por bëhen shumë agresiv, bëhen shumë të djallëzuar dhe kjo nuk i bën mirë një fëmijë. Me këtë mesazh ne largohemi nga këtu dhe shpresoj që ky mesazh të ketë shkuar të gjithë publiku ynë. Dhe ai ndeshkojmë në një tjetër mesazh dhe vepër arti tënden. Dakord? Shkojmë. Tashmë jemi në zonën e mysteriosit me Franco për veprën e artit numër 3. Po. E cila është dy çuna, dy miq, po quajm. Njëra është Shqipëria, dy vëllezër, Kuqeu. Njëra është Shqipëria, njëra është Kosova. Nga ofrim zonë për këtë. Më riktheve në kohë te kjo. Kjo është një punë që unë kam bërë shumë kohë më parë. Sa kohë kash e bërë? Se më mund ta ndikutë 4-5 vjetë. 4-5 vjetë. Në është ka bojë nuk e ditë. Dhe dësha të bëja ditë qka një punë që njerëzit të kuptoni se qëfar ishte arti rrugës. Dhe gjithmonë e kam thënë që ku më mirë se ne mund të nga prekës që e patriotizme. Dhe këtu thash, okej, po bëj Shqipërinë dhe Kosovën. I kam bërë në lëvizje nga më të ndryshmet, por në fund fare dësha ditë qka që të ishte shumë e prekshme. Kurse me prekshme, vizualisht. Dhe thash, okej, po bëj dy fëmijë për qafuar, dhe duke ecu në rrugë së bashku. Sigurisht që kjo vepër pati impaktin që pati. Pa tjetër. Dhe kjo më bëri krenar, po mbas kësaj fillova që të nxirja punë të tjera, njëri mbas tjetrit, dhe në fakt dolën sikur pudha në për Tiranë, ato punë që unë bën nxirja. Dhe ndihma ishte fal kësaj lloj pune. Jam krenar që është bërë një punë e mirë dhe ka arritur atë sukses që pati. Një vepër e shkëlqyer dhe që ajo. Faleminderit. Tashmë do shkojmë nga dy shtete që janë miq, do shkojmë në një shtet tjetër. Po. Vizatimin e cilët ti po e kryen tani dhe është më e fundit e jotja. Po. Kemi vizitojmë direkt. Okej? Okay? Nisim jam ditë. Tashmë po vim tek piktura vepra jote e artit e fundit dhe më e reja njëkohësisht. Po. Cila është kjo këtu. Normalisht nuk mund të mungonte ngjyrat e Ukrainës. Franco, sa kohë të ka marrë kjo si pikturë dhe çfarë përfaqëson? Atëherë, kjo si punë më ka marrë diku tek 2-3 ditë. 2-3 ditë? Duke qenë se desha ta bëja me shumë dashuri dhe isha një qetë, të thash, okej, po i përkushtohem më gjatë. Dhe desha të bëja një djalë, i cili qëllon me lastiqe, duke kujtuar edhe një herë atë lojën tonë të vjetër. Po. Por në vend të gurit ka trëndafili. Dhe maskë në Ukrainës.
njerëzit sigurisht edhe më, për të shpjeguar dhe shenjën e paqes që ka në kurrizë. Për të dhënë një mesazh kundër paqes, kundër harmonisë, kundër dashurisë. Mo të shohim në pozicionin e siç u thash loja e llasiqeve, ai godet me trëndafil. Trëndafili përfaqëson shenjën e dashurisë. Dhe këtë dua që të jap mesazh që le ta përcjellim në gjithë botën paqen dhe dashurinë. Ju më thatë që ju keni bërë piktura jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë. Po. Në Itali, në Greqi, ku keni më shumë qef të pikturoni? Ose, kam të pa mundu kush vënd, kush vënd ka më shumë nevojë për të përcjell mesazhin me atë pikturave tuaja? Shiko, për sa i përket disa vendeve, sigurisht që po të flasim për Gjermani, po të flasim për Spanjë, po të flasim për Amerikën, janë dhe vende të tjera, janë disa vende që realisht kanë shumë energji të madhe ndaj këtij lloji arti dhe kanë mesazhe shumë të forta ndaj këtij lloji arti dhe e mirpresin shumë këtë lloj arti. Dhe ky lloj arti ka një kulturë në vetë dhe të gjithë vendet që janë afër njëri tjetrit e shpërndajnë këtë kulturë nëpërmjet tyre. Franco, shumë faleminderit që na bërë një vizitë, një tur të vogël në pikturat tua në Tiranë dhe shumë faleminderit që zbukuron Tiranën me këto piktura dhe jep dhe një mesazh shumë të fortë për të gjithë ne. Faleminderit juve për interesimin dhe faleminderit gjithë njerëzve që më përkrahin dhe më japin energji që unë të mos e lë në asnjë moment këtë lloj arti dhe të vazhdoj dhe të jap mesazhe nga më të ndryshme. Kënaqësi. Kënaqësia ime. Sot do flasim për stimulimin e kolagjenit. Kolagjeni është një element kryesor i trupit ton. Dhe normalisht ne duhet të themi që jo vetëm e prodhon trupi jon, po mund ta marrim edhe nga ambientet të ndryshëm. Kolagjeni në këtë moment, domethënë, është nga produktet që neve mund të marrim nga goja. Kolagjeni është nga produktet që trupi jon e prodhon dhe sigurisht ne mund ta stimulojmë që të prodhojë akoma më shumë. Që të arrim të stimulojmë kolagjenin e trupit ton, nevojiten makineri të cilat janë enkas për të bërë atë që quhet denaturimi i kolagjenit dhe i elastinës, që janë pjesë të trupit ton dhe me kalimin e viteve mund të themi që nuk bie prodhimi i tyre. Atëherë çfarë bëhet në këtë lloj rasti? Në këtë lloj rasti me makineri të cilat janë specifike ne arrim të stimulojmë pjesën e kolagjenit duke i dhënë pacientit disa zona të cilat mund të rigjenerojnë pjesën e lëkurës apo dhe zona në fytyrën e tij. Në këtë lloj rasti ne mund të flasim që në pacientët që kemi, që është një pacient relativisht e re, mund të bëjmë zona të ndryshme për të mirëmbajtur pjesën e lëkurës dhe me këto makinerit ne arrim të japim një input, domethënë pavarësisht moshës së re, objektivi është gjithmonë që ne të plakem gradualisht dhe të plakem sa më mirë dhe sa më bukur. Kjo sigurisht nuk është vetëm me makinerit, po mund të jetë dhe me ushqimin që neve ham, një ushqim të shëndetshëm dhe mund të jetë akoma dhe me vitaminat që neve marrim, me një krem të duhur, po sigurisht dhe me makinerit të cilat prodhohen dhe janë të kontrolluara nga FDA, që është një institucion në Amerikë që kontrollon dhe është shumë rigoroz në kontrollimin e pajisjeve të cilat janë pajisje medikale, duhet të thënë kjo gjë, në ndryshim me themi trajtimet e estetistes, që janë pajisje të cilat nuk është e nevojshme të përdoren nga një mjek. Në këto lloj rasti, te pacientët që kemi, neve mund të marrim këto lloj pajisje dhe sigurisht kjo lloj pajisje që ka një radiofrekuencë, mundemi të vemi rreth e rrotull buzës, duke stimuluar pjesën e kolagjenit, mundemi të bëjmë pjesën e xigomatikut, mund të bëjmë pjesën e ballit. Kjo është një nga makinerit që neve mund të përdorim te pacientja për sa i përket karakteristikat dytësore. Objektivi kush është? Objektivi është që elastina dhe kolagjeni që janë konstitucion, janë elementë të trupit ton të rigjenerohen. Kemi makineri të tjera të cilat mund të përdorim, sepse në këto makinerit ne mund të kemi pjesën e kokave që mund të përdorim për sa i përket zonave të trupit. Në këto lloj rasti mund të trajtojmë zonën e trupit të lëkurës ku neve kemi problematika si mund të jetë pasta zanis, të shumicën e rasteve ne kemi stria që formohen ose një lëkurë të tepërt. Në këto lloj rasti ne mund të trajtojmë me kokën e madhe. Po të vemi të shikojmë këtu kemi element të cilat është një
regulatori i temperaturës që asnjëherë makineria nuk dëmton pacientin. Mendimin e makinerive dhe sigurisht mendimin e kirurgëve plastik ose mjekëve specialistë dermatologjisë, kemi trajtime na më të ndryshme që mund të jenë makinerit, mund të jenë kolagjeni që neve mund të pim, mund të jenë kremrat e duhura në format serumi, të cilat japin një përmirësim në cilësinë e pacientit. Tani pyetja që bëhet shpeshherë është, duhet të fillojmë trajtimet në moshë të re? Po, trajtimet mund të fillojnë në një moshë të re, në format mirëmbajtje, dhe sigurisht është mjeku ai që do japi informacionin e duhur. Nuk estetisti mund të merret në mënyrë të japi një këshill apo të bëjë një pastrim, por atë që duhet të kemi parasysh në Shqipëri është që një profesionist, një mjek, dermatolog, kirurg plastik, që janë dy specializime themi më të duhura që mund të japin një opinion specifik mbi cilësinë e lëkurës. Trajtimet mund të fillojnë në moshë të re. Shpeshherë në Shqipëri ndodhet fakti që jo do pes të bëj këtë trajtimit, kalojnë dhe pak vitet. Nuk nevojitet të kalojnë vitet. Ne mund të bëjmë trajtime të cilat nuk shpërfytyrojnë. Mund të bëjmë trajtime të cilat mbajnë dhe rigjenerojnë. Mos të harrojmë për shembull që në fakti që neve ecim nga ana ortopedike, kocka jo rigjenerohet duke ecur, muskujt tonë rigjenerojnë duke ecur dhe kjo është një proces normal. Lëkura është organi më i madh i trupit ton, ka një peshë 10% të masës trupore dhe nevojitet që neve ta stimulojmë, nevojitet që neve të japim produktet e duhura lëkurës, sepse për trupin ton, lëkura duke qenë një organ jo kryesor të themi, çdo lloj vitamine apo çdo lloj kolagjeni që neve mund të marrim, veten organet ka kryesore që është truri, zëmra, veshkat. Dhe shpeshherë trupi jon është organizuar që ta lënë lëkurën më njan, automatikisht mund të themi që kemi një rritje të theksuar në vitet e fundit në trajtime të cilat janë jo kirurgjikale, sepse njerëzit duan të bëjnë mund të themi një jetë sa më të bukur, një jetë sa më normale pa u futur në kirurgji. Automatikisht kanë dalë pajisje të cilat ndihmojnë mjekun për të arritur funksionalitetin. Kini kujdes, merrni opinionin, pyesni në 2-3 vende të ndryshme dhe kërkoni të merrni një opinion sa më profesional mbi problematikën tuaj. Një mjek të thotë gjithmonë të vërtetën për të mirën e pacientit. Atëherë ne tani do kalojmë në një trajtim i cili është një nga trajtimet kryesore për të stimuluar kolagjenin dhe elastinin e trupit ton. Në këtë lloj rasti, pacientja do i trajtojmë zonën e buzës, i vendoset një gel normal i ekografisë në zonën e buzës. Pasi ke vendosur gelin, në këto moment, pacienti është gati dhe mund të fillojmë trajtimin. Normalisht zgjedhur zona anatomike, që është zona e buzës për të stimuluar kolagjenin dhe janë impostuar vlerat e duhura për sa i përket trajtimit që ne do fillojmë. Pacientja mund të është e relaksuar, nuk ka asnjë lloj problemi, vendoset thjesht një gel ekografie që pajisja të eci sa më rrjedhshëm dhe tani mund të shikoni pjesën e trajtimit. Makineria po të vemi të shikojmë është e impostuar në minutazhin e duhur dhe njëkohësisht kontrollon temperaturën e lëkurës dhe temperaturën e lëkurës që kontrollohet këtu. Në këtë lloj rasti po të shikoni, nuk kemi asnjë lloj trajtimi, pajisja bëri goditjet e veta, nuk ka asnjë lloj irritimi, nevojitet vetëm lëvizja e makinerisë. Lëvizet vetëm pjesa e gjelit që të jetë sa më e rrjeshëm lëvizja. Në këtë lloj rasti jemi duke bërë trajtimin e buzëve, nuk është një makineri, është një pajisje që neve mund të trajtojmë gjithë trupin, pikërisht që e 360 gradë. Na këmbët deri te koka, mund të trajtojmë duart, mund të trajtojmë qafën, mund të trajtojmë faqen, mund të trajtojmë ballin dhe pacienti ikën dhe nuk ka asnjë lloj problematike. Mund të trajtojmë dekolten që në seancën e parë arrin të shikoj përmirësimin, stimulimin e kolagjenit, stimulimin e elastinës. Nuk ka asnjë lloj irritim, mund të na i thojë dhe vetë pacientja do të thënë nëse ndjen në një gjë, po të shikoni cilësia e lëkurës është perfekt. Në këtë lloj rasti pacientja jone ka trajtim të dytë, ka bërë një trajtim të parë. Këshillojnë që trajtimet të bëhen nga një afat kohor nga 7 deri në 14 ditë dhe
pacientja është duke bërë trajtimin e dytë dhe mund të këshillojnë që bëjnë nga 2 deri në 4 trajtime, dikush kërkon dhe 6 trajtime sepse realisht shikon efektin e stimulimit të kolagjenit. Mund të themi që në këtë moment procedura e cila zgjat vetëm 5 minuta sa po mbaroi. Në këtë lloj momenti ne arrim të heqim gjelin e ekografisë dhe vendoset makineria në vendin e dur dhe sigurisht me një garc të cilët ne pastrojmë pacientin, po të vemi të shikojmë te pacientja në moment kemi nuk ka asnjë irritim, nuk ka asnjë skuqje dhe mund të shikojmë cilësinë e buzëve që i është theksuar. Je mbaruan trajtimin ton, pacientja mund të themi që është shumë e kënaqur nga trajtimi, mund të na japi edhe një okay me dorën e saj. Faleminderit. Dhe normalisht në vazhdim që mund ta tregojmë në një emision tjetër, ne do kalojmë në trajtimet e tjera të cilat stimulojnë kolagjenin, masën muskulare, ndihmojnë pacientët për të hequr rindin diamor, por dhe për sa i përket celulitit dhe lëkurën.